Matior! Hola! Mâncare, se vivor! Gati, Mizar! Ce ca cianta? Ce cianta, sigurist! Mua dhe kredit avem në bord. Ne nuk kemi qen. Pa ne potem. Fata se din. Puci? E kanë të i duka bim. Kom shiti dhe mrova, që po pan flak, na majnë telefon. Nuk e more vesh, Gjaj. Ne jemi familje smart. Ne jemi familja Kuqezi, jo smarti. Jo, shpia është smart. Pa me pa ne potem, Kuqezi. Smart, Gjaj, smart. Smarti, hidi të për atër. Trim Smart Home, për ty dhe familjen tënde. Vëzhgo dhe komando në çdo moment kondicionerin, televizorin, kamerat e shtëpisë, çelësat e dritave, zilen e derës, prizat, lagështinë, zjarrin dhe gazin. Zgjidhje Smart, për familje Smart.